Përshëndetje nxënës të dashur, unë jam Shyrete Alaj, mësimdhënëse gjuhës dhe letërsisë Shqipe. Sot me ju do të mësojmë njësinë mësimore, bota fëmijërore. Këtë poezi e ka shkruar poeti Adem Gajtani, është poet dhe përkthyes. Ka botuar disa vëllime me poezi. Disa nga veprat e tij më të rëndësishme në poezi janë Kënga e Mjellmës, Nga Lulja në Lule, Në Ëndër, Kënga e të tjera. Për juve sot kemi sjell poezin Bota fëmijërore të këtij autori. Dhe do ta lexojmë së bashku këtë poezi. Kjo botë është më çuditshme. Me një milion befasira, me 5 kilometra dëshira, e ndjej kafshatën e bukës për ty, e kam kërkuar ka mos qelësin ta qelë këtë botë. Jam shëndëruar në trëndafil, e rritur me atë kopsht magjik, jam shëndëruar në zog, e fluturuar kam në atë qelë të dlirtë, prej degë në degë duke lëshuar duke dëgjuar këngë që si kam dëgjuar kur. Jam shëndëruar në bletë, gjithë një lule të reja duke zbuluar, ngjyra që si kam parë kur. Pra, është kjo poezia e autorit Adem Gajtani për të cilin do të shohim se çfarë na thot autori përmes këtyre vargjeve. Para prakisht, mendoj se në këtë poezi do të hasni në disa fjalë të panjohura. Unë kam menduar se këto mund të jenë fjalë të panjohura për juve dhe kam dhënë disa sqarime për to. Për shembull, fjala kamos do të thotë nga çdo drejtim, nga të gjitha anët, gjithkund, kudo vinin apo mbledheshin kamos, shëtiste kamos. Pastaj fjalën tjetër të dlirtë, që do të thotë të pastër. Fjala tjetër shëndëroj, e ndryshoj rënjësisht, jap një pamje, një formë, një natyra, një përmbajtje të re, jap tipare të reja, e kthej në një gjë tjetër, ja ndryshoj shumë pamjen, e kështu do të thotë, janë të gjitha këto kuptimet e fjales shëndëroj. Besoj se janë të qarta për juve tash. Por, nëse keni edhe ndonjë fjalë tjetër, ato mund t'i diskutoni me mësimdhënësit e juaj në takimet që i mbani me ta. Pra, shohim tash vargjet të cilat i ka dhënë poetin në këtë poezi, kuptimet e tyre, si ka përdorë ai këto vargje. Në fakt, kjo poezi është ku poeti mediton për botën dhe jetën e tij fëmijërore. Ai shfaq thellë ndjenjat personale për kohën e fëmijërisë, të cilën e konsideron të çuditshme. Dhe këtë na paraqet në vargun, kjo është bota më e çuditshme. Pse poeti thotë se kjo botë është e çuditshme? A mendoni se bota fëmijëve është e çuditshme? Po, ka shumë çudira brenda kësaj bote. Vargjet tjera me një milion befasira, me 5 kilometra dëshira. Do të thot janë disa vargje që na shtyn të mendojmë si një milion befasira, a matën dëshirat me kilometra? Pra, çfarë mendoni ju? A mendoni se vërtet bota fëmijërore ka kaq shumë befasi dhe kaq shumë dëshira? A mendoni se autori i ka stërmadhuar befasit dhe dëshirat e fëmijëve? Pra, unë mendoj se dëshirat e fëmijëve janë shumë të mdhaja, ata kanë shumë dëshira, por nuk i ka matë as njerë me kilometra, ndoshta sprint e juj nuk i kanë matë me kilometra. A matën dëshirat me kilometra? Të shohim se çfarë ka përdorë autori për këtë. Do të thot,
Hiperbola është ajo figurë letrare që një send ose dukuri e jep tepër të zmadhuar, me qëllim që të bëjë një efekt të lexuesi. Në rastin e mësipërm, pra te milion dëshira, në përmjet figurës e hiperboles, poeti tregon se sa të pafundme janë dëshirat e njeriut në jetë. Sa e gjatë është jeta e ti, aq edhe pambarim janë edhe dëshirat. Kur plotësohet një dëshirë, vjen tjetra që pret zgjidhje, e kështu dëshirat janë të pafundme. Atëherë poeti pra ka përdor figurën letrare të hiperboles. Këtë figurë e gjejmë shumë mirë dhe shumë të theksuar edhe në krijimet popullore që ju sigurisht keni lexuar dhe i keni përmendur edhe më herët më mësuesit e juaj. Shkuam te vargu tjetër. E kam kërkuar ka mos qelsin, të qel këtë bot. Pra, qelsi, a qelet bota me qeles? Atëherë këtu poeti ka përdor me një simbolik. Në qëfar simbolik e thot poeti fjallën qeles? Në qëfar kuptimi? Më ndoni pak? Unë do t'ju jap një mendim timin. Gjetja, qelsi pra është gjetja e zgjidhjeve në jetë. Do thot, që t'jesh i Zotit të gjesh zgjidhje në jetë, duhet të mësosh shumë, duhet të udhtosh, të njohësh, të hulumtosh, e shumë çka. Do thot, qelsi është jeti vetë, do thot, duhet që të apësh rrugën tënde, të gjesh zgjidhje në jetë, mos dorëzohesh. Pra, për të paraqitur përvojat e ti në jetë, poeti përdor fjale shprehje figurative me kuptime simbolike. Pra, gjatë jetës e ti, a i thotë së është shëndruar në trëndafil, në zogë, në bletë. Pra, i kemi fjallën trëndafil, zogë dhe bletë. Çka simbolizojnë për ju këto fjallë? Mund të mendoni pak rreth tyre fjallëve? Trëndafili është një lule e bukur, me plot aromë. Ashtu është edhe fëmia në shtëpinë e ti, e mbush shtëpinë me aromë, me freski. Zogu, çfarë bën zogu? Zogu cicëron, fluturon. Pra, dhe në këtë rast, fëmia kur është një zog, fillon të flas, të këndoj, të luaj, të bëj zhurm në shtëpi, por fillon edhe të dalë, të shkoj në shkoll, në kopësh, në shkoll e tjera. Dhe bleta, çfarë na simbolizon bleta? Bleta, kur e përmendim, bletën, më njerë na shkon mendja të puna, pra bleta është punëtore, ajo mban vetën, por ajo punon edhe për të tjerët, sepse na jep mjaltin. Dhe në këtë rast, pra, njeriu, kur rritet, ai fillon të punoj dhe është si një lloj blete. Pra, tani jemi në muajin qershor, dhe muaji qershor ka një rëndësi të veçantë për juve. Mund të mendoni se cila është, pse është i veçantë muaji qershor për juve? Sepse është dita e juaj, dhe më thënë është një qërshori. Kjo dit është dita ndërkomtare e fëmive. Fëmijet e të gjitha moshave kërkojnë që këtë dit të jenë të lumtur dhe të festojnë me prindër dhe shok. Kjo dit është këthyër jo vetëm në një dit festive, por edhe në një ditë sensibilizimi për t'i thënë jo dhunës dhe abuzimit ndaj fëmijëve. Pra, ne kemi dëshirë që gjithë një fëmijët t'i shohim sa më të lumtur, po jo vetëm fëmijët tonë, po fëmijët e mbar botës, e gjithë botës. Pra, një qershori është dita kur vetë fëmijët ngrenë zërin për të drejtat e tyre, por
Për ndryshim nga të rriturit, protesta atyre bëhet me lojra festive. Pra, dita fëmive u vendos me datën 1 qershor, sepse në këtë ditë është mbajtur konferenca botrore e mirëqenjes së fëmive në Gjenev më vitin 1925. Dhe këtu keni një figur me disa fëmijë të lumtur, dhe është një mbishkrim në gjuhën angleze, besoj që ju e kuptoni këtë mbishkrim, sepse edhe më soni gjuhën angleze në shkolla, dhe pikrisht është vendosë sepse duhet të jemë fëmijët në mbar botën të lumtur. Është vendosë në gjuhën angleze, se dhe ku e hasni ndonjëherë në këtë formë, duhet ta kuptoni se është fjala për ju. Po, në këtë ditë, pra me 1 qershor, pra në të njëjtën ditë, rastisi që konsulli përgjithshëm kinez në San Francisco mblodhi së bashku një numër të konsiderueshëm fëmijësh jetim kinez të festonin në festivalin e anijes së dragojt. Është një festival i cili organizoi vit pas viti dhe kështu 2 vjet më pas festa e 1 qershorit filloi të festohet në të gjithë botën. Dhe këtu keni një pamje të kësaj feste, do thot me anijet në formë me kokë dragoj dhe fëmijet jetim që ata e kanë marë të festojnë këtë fest. Pra, këtu i keni disa thënje të bukura për fëmijet. Ju sigurisht jeni të vëdishëm se sa të rëndësishëm jeni ju për ne. Po dhe ne jemi të vëdishëm se sa të mirë dhe të dashur jeni ju për ne. Pra, i lexojmë këto thënje të bukura. Fëmijet janë lulja më e bukur në botë. Prandaj ka nevojë për më shumë ngrohtësi dhe dashuri. Fëmijet janë e vetmja forcë që na shtyn të ecim para edhe atëherë kur jemi për tokë. Dhe thënia tjetër, prindrit e Zot nuk përgatitin rrugën për fëmijët e tyre, përgatitin fëmijët për rrugën që të të ndjekin. Pra, me këtë thënje, po ju them se mos pritni çdo herë që prindi t'i përfundoj, t'i kry punë të juja, t'ju bëj zgjidhje gjithmonë në jetë, por duhet edhe ju vetë të jeni me vullnet mirë, të merrni punët, të hecni përpara, të mësoni, edhe pa ju thënë prindi. Kështu, arritëm tek detyra të cilën do t'a zhvillani për këtë një simësimore. Shpresoj se mësimin e kuptuat, poezinë e kuptuat mirë, dhe pikrisht kjo poezi është saktuar në ditën e qershorit, pikërisht sepse është dita juaj. Dhe tani keni një detyrë të shkruani disa dëshira tuaja dhe lexoj ato para prindërve tuaj. Kjo është një detyrë, sa detyrë që do ta bëni, por sa detyrë edhe relaksuese për ju, sepse do të keni mundësinë të shprehni dëshirat para prindërve tuaj. Atëherë miru pafshim në takimin e radhës.